Berisha, Isa Mizyraj nga Ora News. Sot bën 15 vite nga ngjarjet e 21 janarit, ku në bulevardin Dëshmorët e Kombit u vranë 4 protestues. Sot bën 15 vite nga 21 janari viti 2011, kur u vranë 4 protestues në bulevardin Dëshmorët e Kombit, gjatë kohës që u ishit kryeministri i vendit në kryeministri. Keni diçka për thënë në lidhje me këtë ngjarje? Unë i kam thënë të gjitha me këtë ngjarje, kam shku dhe në prokurori dhe kam dëshmuar për këtë ngjarje, e cila ishte protesta më dhunshme në historinë e vendit, e dokumentuar e faktuar, ishte protesta me agjendë politike, siç janë dokumentat ndërkombëtare, ishte protesta e paralajmëruar e Edi Ramës se do të i kalohet kushtetuta e tjerë me radhë. Ishte protesta e bazuar, e thirrur mbi bazë e falsifikimit të tmerrshëm, së bashku me Filip Çakullit, të një regjistrimi të bërë nga Dritan Prifti, indjeri, ku flitej për një shkres, për një letër, të në mos gaboj të një pronari fitues tendri për një hidrocentral që kishte marrë me gjykat, jo nga ne, po gjykata ja kishte marrë një firmë kompanie italiane dhe dhanë këtij për arsye që unë nuk mund të them, por vendimi i gjykatës do zbatuar, nuk kishte dyshim, dhe që ai thoshte, i shkruan në shkres, i nderuar zoti ministër, për këtë vonesë që po bën 3 muaj pas zbatuar vendimi i gjykatës, sipërmarrja ime ka humbur 700 euro, shkruaj. Dhe fjalën 700 euro që Ilir Meta i thot Dritan Priftit, që jepja zbato vendimin e gjykatës, Edi Rama dhe Filip Çakulli e transformuan sikur ky i kishte marrë apo po i kërkonte 700.000 euro kompanisë. Pra, Edi Rama është përgjegjës kryesor për motivin dhe falsifikimin e dokumentit, tashmë e vërtetuar, për protestën e dhunshme që thirri, me një agjendë të caktuar, pra në zgjidhjen politike më thot mua, ose do kalohet mbi kufoma. E gjitha kjo, nuk e di e kanë thirrë apo jo, por ka një autor kryesor, një organizator kryesor, dhe ky është Edi Rama. Dhe përgjigjen tuaj, janë jo një, por më shumë se një, deklarata të qeverisë amerikane, por dhe të institucioneve, edhe të institucioneve ndërkombëtare, ku kërkohet hetimi plot i kësaj drame, i këtij zhvillimi, nga polici thjesht tek organizatorët kryesor. Është eksplicite organizator kryesor. Kjo është e gjitha. Lotët që derdh janë lotët e krokodilit. Edi Rama i solli ata si mish për top për pushtetin e tij. I solli si mish për top për pushtetin e tij. Ina Rama e hetoi çështjen, po zguxoi kur të thrasë Edi Ramën. Hetoi, dënoi, sa u dënuan aty për veprime por nuk gjeti asnjë shkak sa aty kishte qëllime, garda qelloi në kushtet të ligjit.
Garda ka zbatur ligjin ndaj dhe ajo propozoi dënimet të cilat Pra kjo është historia, po Edi Rama kërkon të përdor këto viktima për të shpëtuar lindën e tij, veten e tij, mirëlindjen e tij, lubin e tij. Asnjë qëllim tjetër, sepse kësaj here kjo katërshe famzez është në gjykim, jo vetëm në skap, por është në gjykim në të gjitha instancat, në të gjithë opinionin publik ndërkombëtar. Nuk kam iluzione. Këto dosje kanë një emër, dosje të Edi Ramës. E kanë mësuar, po nga kontaktet që kam, kjo është marrë, po analizohet kudo. Zoti Berisha